A shpërsohen masat për të gjithë shqiptarët dhe shtetasit e tjerë që duan të udhëtojnë drejt Kosovës. Nga kjo e hënë, lejohet kalimi vetëm me certifikat vaksinimi e cila duhet të përfshi të dy dozat. Udhëtarët do të kenë mundësinë të kalojnë edhe me një dozë e cila duhet të jetë kryer jo më vonë se 4 javë, ndërsa duhet të shoqërohet gjithashtu edhe me një test PCR. Por ky vendim ka gjetur shumë qytetarë të papërgatitur, të cilët janë kthyer nga policia kufitare e Vermicës. Me bini kafën për zemër mos më lejon me një test, çu pa për zemër. Çan ndryshim ka? Pra ju thanë vetëm dy dozat e plota ose ndryshe ja? I thamë ata bëjnë tamponin që vetëm dy se ka, nuk kërno. Vetëm me një vaksinë thotë s'un kalon, duhet me marr dy vaksina me galu. U ditën me 13 e marr, tashi do shkoj do rri, do pres deri me 13, çfarë më bën? S'lon me galu. Disa të tjerë, edhe pse kanë qenë të informuar për masat e reja, u shprehën se vaksinimi anti-Covid nuk duhet të jetë detyrueshëm. Po unë e kam bërë në fakt, po nuk kjo nuk duhet të jetë detyrim, ai që do ta bëj, do ta bëj. Mendimi im. Po e kam shërbatën, e kam. E bëu dy dozat? Po të dy dozat. Po të gjitha jemi të informuar nga mediat. Po i kemi me vaksina me çdo gjën që kërkohet në dogonën e marrimit. Po, jemi djeni dhe e kemi. Ndërsa qytetarëve të Kosovës si dhe personave me leje qëndrimi të cilët nuk kanë një nga dëshmitë, ju jepet mundësia të vaksinohen në aeroportin Andem Jashari si dhe në pikat kufitare në Vërmic, Merdare dhe Ujbar dhe Hani e Lezit.